sau din moment ce cu Dumnezeu strategia lui în luptă contra contrabandës. Si hap fillestar me fjalë do mundohem të vendosim raporte sa më të drejta me institucionet e tjera paralele me ne, siç është Ministria e Rendit, Shërbimi Informativ, Prokuroria. Së dyti do të thosha një konsolidim i marrëdhënieve, me misionin e asistencës së doganës. Kam Albania që ndodhet në Shqipëri. Dhe së treti edhe në përcaktimin e punojësve, në rishikimin e punojësve të doganës nëpërmjet një testimi që do të ushtrohet mbi ta brenda pak kohë. Janë lëvizur një pjesë drejtuese të doganave, në cilat dogana pritën ndryshime të reja dhe janë vënë afate kohore për përmirësimin e punës në këto pika doganore. Unë ja vura në duke dhe kryetarëve degëve, të gjithë degëve doganore, ku theksova që çdo punësim në administratën shtetërore i nështrohet një periudhë e prove 3 mujore. Në këtë pozicion jam edhe unë në postën e drejtorit përgjithshëm dogana. Dhe theksova që nga dita e djeshme të gjithë kryetarët e degëve doganore janë në atë periudhë prove që unë e quaj 3 muaj. Mbas 3 muajve do rishikohen pozicionet.